Mirë brëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Do të flasim sot për një temë të rëndësishme, me di shumë të rëndësishme, e cila është ikja e shqiptarve jashtë dheut. Nuk do të flasim pse ikin, është e kotë të bëjmë moral, se cili ka arsyet e veta. Ne do të flasim për ata që janë jashtë, për ata që janë jashtë, që kanë një jetë që janë jashtë, që punojnë për një jetë jashtë, që ushqejnë fëmijë, që ushqejnë ëndra, që kanë mall për atë dheun. Por ju duhet të punojnë, ju duhet të punojnë për të nxjerrë, për të mbijetuar. Her pas here dhe për të jetuar mirë, her pas here dhe për të ndruar dhe për të vazhduar përpara. Një pjesë e mirë e shtyrës shqiptare jeton në Londër, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë kam qenë këtë javë në Londër. Isha për të pasuruar për Dritare Televizion varimin e mbretëreshës Elizabeth dhe e shfrytëzova që një pjesë të kohës të takoj shqiptarë që jetojnë në Londër. Problemi tyre i madh është vajtja e shqiptarë me mënyrë të paligjshme për shtëpitë e barit, pra shtëpitë e barit në Londër. Të shqiptarëve të kriminalizuar, të shqiptarëve cilët kapen shumë shpejt, kapen aq shpejt sa nuk ta pret mendja, kapen nga një faturë energjie, kapen nga një spionim komshiu, se ju kujtoni që spionët i përkasin vetë një kohë të herët që ne kemi pasur dikur, jo spionët janë kudo, është komshiu ju që sa po shikon që hynë e del një panjohur në Londër, apo sa po shikon një ndryshim të vogël në shpinë përballë, lajmëron, lajmëron në lagje, lajmëron në strukturat, në polici, lajmëron në strukturat të gatshme për të lajmëruar, për të mos thënë që në çdo në çdo tren, në çdo metro, në çdo autobus të Londrës është një numër që ti mund të lajmërosh për diçka dyshim. Do të thënë kudo, kushdo mund të lajmëroj dhe të tregoj për ty edhe për habin që i sjell si ella jote. Pra, këta njerëz se cilët bëjnë një jetë kriminale, e tillë është rruajtja e shtëpive të barit, janë duke i prishur punë komunitetit ndershëm dhe punëtor shqiptar në Londër. Kjo është në Angli, le të themi, në Britaninë e Madhe. Por unë isha në Londër, prandaj i tregoj eksperiencën time atje. Për këtë flasin ata në këtë intervistë, por jo vetëm. Për këtë flet një zonjë që quhet Kleonista Benaj. Ajo është një histori e bukur Shqipërie. Unë e takova rastësisht në një restorant. Folëm bashkë, ajo mori lejet e menaxherja për të folur me mua, për të folur pak minuta dhe mbasi mbaroi më tham: "Oh, po këtu nuk jam vetëm unë shqiptare, këtu shqiptare tha është edhe një rumune, e cila vërtet është në Rumani, po flet shqip më mirë se unë, sepse ka burrin shqiptar. Po këtu shqiptare është krye kuzhinieri, është bashkimi." Tash më fal, po ky është restorant italian, sepse ishim në një restorant italian të Londrës. Po tha po, krye kuzhinieri është nga Tropoja dhe quhet bashkim. Dhe kështu doli bashkimi që më takoi dhe më dha shumë gëzim. Për historinë që tregoi, për jetën që bënte, për mënyrën se si ja kishte dal në Londër, ai njëri që erdhi pa gjuhë, pa ditur askund se ku do shkonte. Këtë tha, nga Tropoja, nga një fshat i Tropojës, unë shkova në Laprak. Manova pa kohë aty, pa shtëpi, pa asgjë, pa të ardhme, kështu që i mblodha çkisha dhe u nisa për në Britaninë e Madhe, në fillim në Francë, pastaj në Britani, pa gjuhë. Mësova gjuhën, mësova punën. Tani jam krye kuzhinier në këtë restorant. Punoj 5 ditë në javë, dikur punoja 7 ditë në javë. Punoja edhe 8 ditë në javë, në një javë me 7 ditë. Tani që fëmijët janë rregulluar, unë punoj vetëm 5 ditë, ta kam kohë merr pak me nipërit e mbesat. Kishte vetëm një pyetje bashkimi. Paratë që kishte bërë në Londër i kishte investuar duke blerë shtëpinë në Laprak dhe kjo është e pyetja. Kam bërë gabim, tha, mos ndoshta doja të blija këtu, po unë gjithmonë kam menduar që një ditë do kthesha. Se të gjithë ata që punojnë, mendojnë që një ditë do kthehen. Historitë e tyre dua të ndaj tani dhe pastaj rikthehemi në Shqip për të bërë përsëri një pyetje dhe për të marrë përsëri një përgjigje dhe sidomos për të ndarë me ju të shirëm që së bashku në Shqip të tregojmë histori Shqipërie, histori shqiptare, histori të njerëzve që përpiqen që ja dalin, histori të njerëzve që kanë pyetje dhe duan përgjigje, siç është bashkimi i cili pyet a bëra mirë që investova në Shqipëri. Unë i thash bëre mirë, sepse unë besoj ke shtëpia, unë besoj ke Shqipëria. Po kushdo ka një ide tjetër, mund të ndaj me ne në Shqip, në Dritare, në fillim intervista.
6 vjet këtu. Mu nuk të kuptova fare nga Shqipja. Mendova se ke mësuar Shqipen, një anglisht ke mësuar Shqipen. Jo, unë jam Shqiptare, jo 100%, jam që ke shërtuar të themin e të fjalë. Për që më falin e se nuk e flasë shumë mirë, se s'kam vajtu në shkollë në Shqipëri. E kam mësuar nga mami dhe nga babi, nga familje të më thënë. Edhe mundojmë, më përqenë shumë gjuhë të huja, kështu që të dojë gjuhë që të bi, unë do të kap edhe do të atëmë. Po, nuk e lindur në Shqipëri, do më thënë? Po, kam jetë, po, unë lindë në Shqipëri, në Shqipëri në mesin e Elbasan, edhe ku që qesh vjeqë, edhe emigruam në Greqi. Në qëfar vitë është? Kimiku në 1996, në qesh para rëmurën të zirave. Para rëmujave? Po, po, po. Ndovën rëmujat të fatë që qështë i ikëm? Po, unë nuk e di se si u bë rëmuja dhe, që nuk e di ke përjetova apë. Por, kërë këtheva se vajtëm për holiday në Shqipëri familjarisht në 98, në 99 më duke, në 99, edhe më duke një vend katastrofe dhe thasho bobo që është bërë këtu. Edhe pasaj, kuptova që njëzit kanë vuajtë në shumë atjerë. Të me thënë, basi i ke dhe lej një Shqipëri normale? Po, po, po. Kërë këtheve nuk një ima, ishte të merë? Jo, ishte të merë, dhe si do mos krahasimi me Athinën, se unë jetoja në Athinë, ishte më duke skandaloze. Tash nga kam ardhur. Të mërë, ta me ndoshtë nga përimeve në të shtatas. Po, kam dëgjuar edhe nga familje, nga pjesë të familjarëve të kushurin të mi që ishte shumë danger, ishte shumë e vështirë që të dilje jashtë. Po në kërështë, pëse jetuar? Kështë të dikën Athinë që ju morë? Jo, jo, thjeshtë u spostuam Athinë, me që se ishte ekonomia shumë e keqe në Shqipëri, ishë në gjithë varfën në 1905 demokracia, ku hyri demokracia, edhe u spostuam në veqim. Ikëm për shumë pa ko, e në ndajtë në gjithë vjetën në tjetë, dhe më shumë ka jetuar në veqim se sa në Shqipëri. Po në kërësi bërë shkollë, që farë bërë, që ndodhi me të? Po, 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 vajtë në shkollë, fillova nga klasa parë, dhe në universitetin në mbërëva, universitetin në Athinës, për infirmerinë. Infirmerinë në Athinë? Edhe për ndajetën në Angli, për të praktikuar infirmerinë. A, pëse këshu e ndodhi, do më thënë. Ti u bërë infirmerinë në Athinë, dhe e dhe këtu të praktikuar infirmerinë. Po. Vetëm? Kam ardhur, jam e martuar, kam ardhur me veshortin tim, kam dhe motrën tim këtu, tani jemi të gjithë familja ime këtu. Tani jemi të gjithë? Jemi të gjithë, jemi spostuar të gjithë. Por ti se infermjere? Unë akoma po mundohem që të marrë gjithë ato qualifications që duhen, për se duhet të bërë disa procedura. Dhe e sa të vikoha për të marrë të gjitha kualifikimet? Po, isha në të vazhdosh? Isha në të vazhdosh? Ti do vazhdosh të punosh e kërë restoranti që të gjitha unë, që është restorant italian? Po, shpesoj se nuk dhe punojme në hospitality, në sektorin e restoranteve, pa që se kam shumë experience, që që nuk i dihet dhe njëherë jetës, kur më sërë kur. Tama. Si dihet. Po ti e ke marrë jetën me optimizëm. Po pse jo, njëherë dhe jetojnë. Asa, bukur. Ashtë të mëtër? Dhe këtë shqipën tënë dhe të mreku lusho. O, halim të mreku lusho. Se e ti se e ke shqipën, e ke shumë të dashur. Vërtet? E ke lënë 6 vjetë, që? Alana e shikon, 6 vjetë ka ikur. Dhe ajo se ka arruar kush shqipën dhe shqipën të bukur që e ka. Ta njështë gjithë të tjera, greqisht, shqip, anglisht, italisht edhe frëngjisht. Italisht e frëngjisht. Limit is the sky të në anglezës. Ashtu është, mamë, kështu që ti vazhdojnë. Dhe ti më thonë, je gati për atë në titën, ku i djetë të kur të duhen të gjitha? Po, you never know. Dhe ndërko, jenë në qatë fazë për kualifikimet? Kam baruar, kam diplomën, jam kam marrë të gjitha, thjesht më duhet një English test ILTS quet, për akademik English, jo po thjesht English. Vetëm gjua, më thonë, të tjera të janë njërë, nuk e probleme. Po për shorte? Për shortin e kam qikë më minimal, gëtësej, dhe i për një të kompani punon, për një tjetër branch, e kam shef. O, shef! Po, shumë mirë. Po, bimë ashtë që ka puna, që ku do burat dalin më mirë se ne, sa do që ne përgatit e më shumë. Qa për, kjo bobë që shumë burat, të? Ne firmat jemi më të forta, pa tjetër. E besoj dhe jam shumë optimiste për firmat. Shumë pro. Ke dëgjuar shumë për... Vinë shqiptarë këtu, për rrët? Po, edhe ke magazine që punoj këtu, kam një menaxhere, ajo është rumune faktikisht, po është e martuar me shqiptarë, edhe fletë, po të në gjosh, e fletë shqipën më mjështi mua. Si? E fletë shqipë edhe fletë me teksin verjorë.
të qëllon të tako shumë shqiptar, ata punojnë? Po, ka shumë shqiptar. Biletani janë shqiptar që kanë ardhur nga Italia, ose nga Greqia kanë shumë që njohun, që kanë marrë pasaportizimin e grek. Edhe ka shumë bilet nga Londra veriore, ka akoma më shumë dhe janë, shumitet janë të palishëm, kanë ardhur si klandestin dhe të themi. Ka shumuar të akosh në një prefyre që bjenë të tua, për nuk vinë restorante? Po, vinë. Njërës të thjeshtë e në to, halë gjithë, normale, tani... Tani, një pyetje kam unë për këta që ti takon, tregojnë? Sepse në Shqipëri përfitet shumë që ata vinë këtu për ëndrën e madhe angleze. Pa. Që është kjo ëndrë e madhe angleze? Që të sjellë këtu me gomone, në mes të, me varka në oqean, me shtëpi bari, me probleme? Po, ka të gjitha këto, është, janë të vërtetat të gjitha. Njëzë besojnë se me qënë Angli e ke të gjitha është një bach me lule, si që është edhe për Amerikën, Amerikan Dream, por nuk është kështu. Për mua më zëta me jakurat të mundim të shkoja në Angli, të pagoja gjitha të lek me ardhur në Angli, me gomonë ose me tjera mjete, dhe me punu në shpibari, që si avlen për qa për 100 pound, ti që pound i ma easy, me shumë kolaj, dhe se je punëtor. Mu që shpunëtor në Angli, me shumë lek dhe ka një shumë të mirë, normale. Të pasanik nuk do bemi kur, të pasur jemi në mëndje dhe në zimë, se leku i kënë vjen, shumë besojnë. Po, ata duan të bëjmë pasanik, duan 100 pound. Ata me dhënë që ti bësh milioner nëse vjen këtu dhe punon në mënyrë të paligjshme. I ke pyetur në njerë, të ka ndodhur në njerë të pyesësh në një prej tyre? Po, normale, kush është ai që do ta konfirmoj që po unë mere me punë të paligjshme e tjera, ama duket. Duket, njeriu që nuk e merr lekun me djeshtin e ballit, edhe shpenzon. E shpenzon për gjëra shumë që nuk ja ka vlerë. Edhe hedhin lekun sikur e kanë gjetur në rrugë, po lekun e djeshtit nuk e shpenzon dot kollaj. Mos harrojmë nga kemi ardhur. Vetëm duke menduar nga ke ardhur mund të hedhësh përpara. O, sa e mirë që e, si është tjeshtë qiptare në Angli, tani është për që problem? Ja. Se po në ashaj? Jo. Ato janë gjyra mediatike. Nuk në bazën e ditë përdishme, nuk blenë gjitha këto. Anglezet janë shumë politically correct, nuk do të thonë kur që janë raciste, dhe nuk do të shprejnë kur. Bile ku më pysin nga je, i tem jam greti, jam shqiptare. Përse që me shqiptare të kemë që se kemi ardhë, jemi njërës të vuajtur dhe e ka një opinion pak negativ, po në përgjithësi they don't care anglezët për nga je. Jo, jesht njëri mirë, se nga je s'ka rëndësi. Si me ndonë në njërë që ke kryen në Shqipëri? Më parë, ke parë që ndonë atë? Me thëmë vërtetën ka më shumë se 7 vjetë, kështu që jam një qikë skeptike për Shqipërinë, për mentalitetin e shtetit shqiptar. Se njerëzit e din që janë të mirë, janë njerëz shumë të në, që janë të japin, më këtë si është ajo fjalla në gjuhën shqip, po inshallah para se të vdes, ta kem atë pasaportën shqiptare European Union, po shpresoj. Sa e bukur, do të thotë ti dëshiron ta kesh pasaportën shqiptare, po të një shqiptare që është në Europë. Po. Se jemi në Europë, jemi nga shtetet të para europiane, pse jo? Na kalon shumë brapa disa politika para të 10 vjetë, po e të punojnë qikë më shumë. Po ata shqiptarët që duan t'ikin, si me ndonë? Duan t'ikin me çdo kusht? Besoj se Karallahu të bënd të shkosh edhe të ikë është të lësh vendin të në se nuk është një gjë e mirë të punosh për 300.000, 400.000 lekë kur buka është nuk e di sa ka vajtur tani, unë e kam lënë 500 lekë bukën, kështu që nuk e di gjërat baze, domethënë. Kështu që nëse besojnë edhe ndigjojnë, shikojnë emigrantët kur thënë në Behar që janë plot me lekë. Ama duhet ta provoj një herë vetë, se nuk është fush me lule. Duhet ta provojmë. E vërtetë, nuk është fush me lule dhe mira është ta din. Po. E vërtet. Dhe ndoshta ndonjëherë ne bëjmë fushë lule atë vendin tonë, që të kemi atë pasaportën europiane, edhe të mos trim pasin ato rrallat e gjata të Heathrow. E kurin e ke vënë kur vjen? Që a ke pasaportën europiane? Po, ka lok te. Po. Për ndryshe ka lok te. Po. Është ajo
si ti diskriminimi lex, do ta themi kështu. Normale, dhe më të kërë shikoj që jemi një pashaport shqiptare dhe ke një viz turistike ose viz pune, do të kontrolloj 1000 herë, edhe do dyshojnë. Puna këtë të restoranti ku punon, apo? Është e përkoshme, nuk është do t'ja dyshëm. Jo, tani nuk e dihet, jetës nuk e dihet kur. Shqo që nuk mund t'i vendo një tabel specifike. Si është mbjemër ju? Bena, Kleonisa Bena. Kleonisa Bena. Jam shqiptare me një emër grek. Por si se besoj që se ndigjoj shumë komente nga bashkëtarë dhe një shqiptar që o, ju të Greqis jeni kështu, erdhe New Yorkot ose përshedi. E kam tjerë dhe unë shkoj në Shqipëri, erdi shqiptarja, shkoj në Greqi, erdi Greqis. Në Shqipëri erdi greke, në Greqi erdi shqiptarja. Kështu që edhe unë nuk e di dhe vese ku mund të jem. Ka në edhe unë them që jam që të dyja. Temi, motër dhe vlezër të gjithë. Ti e një qytetare europiane. Nga Elbasani. Nga Elbasani. Që unë të aprova në Londër. Pashme ti me bi. Gëzoha shumë. Edhe unë gëzoha shumë. Falenderi. Ishte Klea. Ishte Klea e cila shërbente si kamariere në atë restorant dhe ishte një vajzë me të qeshur fantastike, një vajzë e cila buronte optimizëm, një vajzë që fliste shqip, shumë mirë, që dinte greqisht shkëlqyer, se rritur në Greqi, që dinte anglisht shumë mirë, që dinte frëngjisht dhe italisht, pse jo tha, mi ka mësuar të gjitha gjuhët, jam gati, sepse qielli është limiti, ajo besonte. Besonte të ardhmja, se besonte të puna. Klea më prezantoi bashkimin, bashkimi që e përshëndes tani nuk donte të fliste. Për celularin tonë, sepse këto janë intervista të realizuara në celular. Këtë bëj unë kur jam jashtë, sapo dëgjoj një histori me një robi gati celularin. Edhe madje sot më bëri përshtypje që zëri nuk ishte shumë i mirë, do ta rregulloj më herë tjetër. Bashkimi, një histori më vete, një histori e bukur, e njeriu me dilema, me dilemat e njeriu që i ka lek djersa. Si e tha Klea, kush ka lek djersa, dallohet mënyrën si shpenzon. Ndërsa ata tha të shtëpive të barit apo të parave tjera se shtëpitë e barit janë më pakta për krimin e organizuar. Ata të parave të pista, të korrupsionit në Shqipëri, të prostitucionit, të drogës, të narkotikëve, të gjitha llojeve, ata dallohen nga mënyra se si shpenzojnë lekët. Ata janë që nuk kanë lekë djersa, ata i hedhin kudo. Kjo ishte një prej gjërave që tha Klea dhe tha bukur, sikundër tha tjetrën që njerëzit gatrohen me faktin që kur vinë emigrantët dhe janë në pushime dhe shpenzojnë apo kanë makina luksi apo kanë një jetë gënjeshtër që nuk është jeta atje, jeta e njeriu që punon. Unë vetë kam njerëz në Angli, unë e di çdo më thon të punosh në Angli. Unë e di çdo më thon të nuk kam punuar vet. Nuk di ta them siç e dini ju që punoni, po arrita kuptoj se si është jeta e njerëzve që punojnë. Është një jetë në punë gjithë ditën. Do të ke pak mundësi për të argëtuar. Ke shumë herë më tepër në Shqipëri mundësi të argëtohesh, të rish në kafe, aty është e pamundur. Kam takuar gra të cilat kanë qenë mësuese në Shqipëri, vinë aty pastrojnë nëpër shtëpia dhe të thonë që po përpiqen që të rregullojnë dokumentat, të bëjnë dokumentat, të japin gjuhën, të njihen provimet që të mund të kenë karrierën e mësuesisë, të punojnë në kopshtë, të punojnë në çfarë kanë lënë pas në Shqipëri. Kam takuar njerëz të cilët punojnë në ndërtim, ka shumë njerëz që punojnë në ndërtim në një restorant tjetër italian në Londër. Këtë më tha pronari që kur e pyeta a ka shumë shqiptar në atë zonë, më tha po, tha ka shumë shqiptar që punojnë në ndërtim. Shqiptar që ndërtojnë, shqiptar që janë në ndërtim, shqiptar që janë ndërtues, që edhe ndërtojnë. Domethënë kanë nga të gjithë në Shqipëri, ata që punojnë në punkrau, ata që janë në një tjetër stat, ka shqiptarë stresësh mesme, ka shqiptarë që janë në home office, ka shqiptarë që janë në të gjitha institucionet e rëndësishme të shtetit britanik. Ka shqiptarë që këndojnë opera, ka shqiptarë që këndojnë në show, ka shqiptarë të cilët bëjnë sukses në banka, ka shqiptarë të gjitha llojeve, po ka shqiptarë pa fund që punojnë. Kjo është e rëndësishme. Dhe ky është një moment i keq, për cilën jo vetëm nuk ka nevojë vetëm ta shprehim, të ndihemi keq, ja si po na skematizojnë, ja si po na trajtojnë në median e dorës dytë, siç është Daily Mail, duke na treguar me gisht si shqiptarët e drogës, shqiptarët kriminal, shqiptarët që po presin në La Manche, por është momenti dhe të kuptojmë që këta shqiptarët që po presin në radhën për të futur në
në industrinë e zezë, të nëntokës, në Angli, po bëjnë shumë dëm shqiptarëve që punojnë. Ata vetë tani po e ndjejnë. Nuk është e lehtë jashtë shqiptarëve. Nuk është e lehtë. Nuk i kemi bër vetes vend këto 30 vjetë. Kanë qenë vite që jemi drejtuar botës si lupës, si kriminel, si vrasës, si njerës në nevoj, si njerës paparime, si njerës të gjithave, që i bëjnë të gjitha. Tuk e i bërë dëm, ase shumicët dhe madhe shqiptarës, që kanë dashur të arsimojnë jashtë, që kanë dashur të punojnë mënyrë të ndershme, që i kanë bërë vetes dhëndë. Po këtë të bënë, sa do pak t'i eshe dëmton pjesën tjetër. Dhe prandaj, shumë për shqiptarëve, e kanë të vështirë dhe thonë për shumë restorant italian, kur e kanë shqiptarë, po jam guzhinjer italian, kur je nga Tropoja, për shumë, e tira e tira. Por nërko, si që ta zonja, anglezet janë politikisht korekt, ata nuk janë racist, të të thonë, nuk duken, pak të të thonë që, oh, ti e nga Shqipëria, nuk edhe japin vetën. Më dhe ti edhe pse e nga Shqipëria, e edukuar si që duhet, me vlerat e mundshme, njërzore, ti mund t'ja dalësh, në Angli nuk të pengon kusht t'ja dalësh. Ndërsa ka ardhur kë momenti, balfaqimit, me problemin e madhë që janë shqiptarët që punojnë në shtëpit e barit, shqiptarët që punojnë me drogën, shqiptarët të cilët kujtojnë se është ka shkollaj, që ti mund të vesh në nërët palikshme, paguan me to parat, shkon në nërët palikshme, pasaj befas të atje edhe po të kapon dhe thuash jam sklav, do të kthejnë dhe do vesh prapë. Nuk është kësho. Më thonë nuk e ti pse po mendojnë që shteti anglesë është budala, apo është budal e pësur, nuk i di pse mendojnë këtë, nuk e kuptojnë që janë mish për top, që janë lënda e parë e krimit organizuar, e cila po i sklavëron, shumë shpejt mund t'i vrasi, mund t'i përdori, mund t'i hedhi, dhe base në këtë moment, njerëzit që janë tashmë adult, e din qarë bëjnë, u atyre nuk e qatë ju thuash, përveç se t'u thuash që kriminel nuk të bën halli, kjo nuk është e vërtet, kriminel të bën krimi, kriminel të bën tahmaja, kriminel të bën nevoja për të dukur, për të krijuar idenë ati që si e, dhe kriminel të bën edhe një ëndër idiote, që ta ushqejnë shoqëria, një shoqëri pa parime, një shoqëri pa vlera, po ta ushqejnë edhe në familje, duke bërë sikur nuk e kuptojnë, që çfar parash po sjell djali dhe vajza, ata bëjnë sikur nuk e kuptojnë. Dhe pastaj çuditen kur ja u sjellin me arkivol. Mos u çuditni fare. Aty do çon ajo rrugë. Nuk të çon ajo rrugë drejt pallatit ish mbretëreshës tashmë Elizabeth. Nuk të çon ajo rrugë në asnjë universitet për të dhënë leksione. Nuk të çon ajo rrugë në asnjë titull lord edhe kont edhe çfarë titull shkan anglezët, jo. Ajo rrugë të sill prap me valigje në Shqipëri. Të japë të aparatu për koshme që ti i gëzohesh si fëmi, i gëzohesh si kur të ti kesh për herë, nuk i ke për herë. Jo, është e vështirë, është e pa mundur. Andaj prindri duhet t'ja u thonë fëmive tyre të vegjel që marrin rrugën, duke thënë nuk kam që bëjnë në Shqipëri. Dhe shko më bëhen pastaj në Angli, bëhen pengi krimit organizuar. Në qëfëse ti shkom për të studuar, është tjetër gjë, në qëfëse ti shkom për të punuar, mund punosh në ndërtim, mund punosh në punë tjera të palikshme, dërsa bën dokumentat, gjë që është gjithmonë më e vështirë, sepse anglezët nuk kanë shansë të të mbajnë ty dhe të lënë anglezët të tjerë pambajtur, ose se si që mendojnë, nuk e ti pse mendojnë këtë gjë, asistenca, regullimet, se shkanë ca teoria mbijetese shqiptarët nga më të çuditshmet, të cilat tani duhet i rimendoni, sepse vetë Anglia është një tjetër fazë, është një fazë të re. Nuk është në fazën që po ju pret gra hapur. Po ju pret të përdori dhe të ju hedhi, kjo është qartë, është shumë e qartë, është shumë e dukshme. Për të mos folur përveç përdorjes ke vrasjen, ke vdekjen, ke të tjera. Prandaj, e mira fillon që nga shpjegimi i familjeve, që bëjnë mirë të flasin, flasin me fëmijët e tyre. Është mirë, pa tjetër është bukur të vishesh me roba që të bukurat, të luksit, që i ble në Selfridge apo në Harrods, kush nuk ka qef, dhe unë kam shumë qef, nuk kam parat apo i këtë gjë. Është e pa mundur, nuk mund të thosh me klasin e parë, nuk mund të kesh gjëra që jo të gjithi kanë. Në që ose i ke, duhet punosh. E di që ata shikojnë Instagram fëmijët të pasurve shqiptarë të cilët të tregojnë jetë luksin në Angli, një jetë
për të verifikuar, gjithë të verifikohet jeta një ditë, mos kujtoni që është kaq kollaj, mos kujtoni që është kaq kollaj. Sekondër, bëni mirë ta pyesni veten, por për këta të pasur shqiptarë që shkojnë fëmijët në Angli, si ka mundësi që nuk i lënë aty të punojnë pastaj në institucione, jo, sepse shkollën e blen, po vendin e punës në Angli nuk e blen dot. Shkollën po, ti marrin lekët ata, e kuptojnë që ti je një pasur i vendeve të Evropës lindore. Ke bër leksi, ke bër, ti marrin të gjitha, pastaj për filluar punë është e pamundur. Edhe për të bërë biznesin tënd është e pamundur, qoftë nuk di. Më thën, dija është e pavlefshme. Ti nuk e blen dot dije. Siç është paraja e pavlefshme kur ti nuk arrin dot të bësh njerëj. Prandaj ka 1001 gjëra që e mira është që të fillojmë të flasim. Të fillojmë të flasim për gjëra të thjeshta. Fillojmë të flasim për këta që na japin këshilla nga Londra, po këta çfarë janë, çka këshillash na japin, si na japin, çka kanë bërë, si janë duke bërë. Për këta që i shofim në Instagram, më thënë, duhet të zhvillosh pak mendimin kritik se mjaftë të trajtuan si bakti, zhvillo mendimin kritik. Shoqëria është mirë të flasi në këto emisionet tona investigative që investigojmë në sa copa janë darë kriminellët, vetëm një media jo serioze, një media e nivelit dytë e bën në Angli, kuptohet se parftroni BBC-n të flasi tërkohës për një kriminal nësa copa është ndarë trupi. Do ishte, nuk do ishte BBC-a. Nejse, tani të mos kalojmë në 100 pjesë, mos merem me media, po merem me familjet që ka ardhë në momenti të flasin fëmijëve të tyre. Dhe të tregojnë dhe të mbajnë fort kur i thonë që jo, ne do ikim se atë detyron jeta. Qa jetet detyron ty të shkosh të bësh krim në Londër dhe të përfundosh si qenë pastaj rrugëve. Apo kënaqësia e madhe që do blesh ndonjëherë bilet klasës parë. Po pra po. Po tani mund blesh bilet klasës parë me paratë krimit, po do të kthejnë bagazhin e avionit pastaj kur të të kapin një ditë dhe kur të të përdorin. Dhe kjo duhet menduar, jo vetëm çfarë do tani, po çfarë do ndodh nesër. Për momentin këta njerëz po i bëjnë shumë dëm atyre shqiptarëve të ndershëm, punëtor, me probleme që mbijetojnë në Londër, në një Londër dhe në një Britani të madhe, e cila ka një rritje të shfrenuar çmimesh. Tani edhe jeta është bërë kaq e vështirë për ata njerëz sa parfytro. Ata vet janë duke menduar si do ja dalin, ju duhen edhe këta të tjerët që t'i turprojnë emrin dhe t'i krijojnë probleme. T'i krijojnë vërtet probleme. Isha në një shfaqje për fëmijën në Londër. Dhe në një moment, nuk e di pse kishin futur, në një moment u tha, nuk ekzistonte në skenar sepse nuk e kisha dëgjuar më parë në skenarin e ati filmi për fëmijë, fjallën mafje, po ata e thanë, është mafja bulgare. Sa pa i tha, Bulgarian mafja, unë të rëmba, se më duke sigur tha Albanian mafja, dhe po më vite, po ndihesha shumë keq, më duke sigur gjithë e dinin që unë që shqiptare dhe po fliste për mafjën e vëndit tim dhe po ndihesha të rëpruar nga fëmija im. Ja pra kjo është, fakti që mund të të bëjnë, mund të të tregojnë me gisht, që mund të dëmtosh ata që punojnë mënyrë të ndershme, që nuk sjell asnjë të mirë përveç të parave kalimtare, që s'do t'i marrësh me veten në varr. Jo se s'do vdesim të gjithë, për të gjithë do vi ajo ditë, po për ata është më e afërt, dhe më e keqe, dhe më e ndyrë, dhe më e frikshme. Kjo është e gjitha. Prandaj pavarësisht dëshirës për ta treguar si heroizëm faktin që merresh me drogë, me shpibari, përveç të gjitha këtyreve, këtu nuk ka asnjë heroizëm. Përkundrazi, tani është kthyer në për të treguar me gisht që ai budallaj i shtëpisë barit, ai budallaj i shtëpisë barit. Nëse ja u themi me këtë, siç thanë për ata që hanin jashtëqitën e tyre në Dubai, do fillojnë edhe ata të mos e thon kaq me zot lart, që ku punojnë, ku janë. Janë thjesht clever. Këto janë ata. Ky ishte një emision i shkurtër prezantues për një temë që dua ta vazhdojmë gjatë. Dua ta vazhdojmë gjatë për të treguar historitë atyre që punojnë në Londër, që punojnë në Francë. Njerëzve që punojnë, njerëzve që ja dalim në vështirësi, po duan të tregojnë histori njerëzore. Ne këtë e bëjmë shpesh. Kemi treguar kryesisht histori ballafaqëse, tani dua të tregoj histori sa më të zakonshme, histori tuaja që kudo që jeni. Por dua t'i shtoj këtë fakt në një gjë tjetër, të tregoj histori të atyre që kthehen. Nuk e harroj bashkimin që më tha, a kam bërë mirë që hodha ato lekët në laprak, se duhet të kisha bler këtu. Edhe mendova ose më sa pa menduar fare, i thash, "Kë për shumë mirë, të gjithë duan të kthehen një ditë në shtëpi." Bashkimi i cili kisha nevojë për këshilla, ndje mirë, unë ndje beva se kisha bërë gjën e duhur. Po kush jam unë që ti them atij që ka bërë gjën e duhur? Nuk jam njeriu i duhur ndoshta. Por unë jam njeriu që besoj te shtëpia, te kthimi në shtëpi. Unë nuk besoj që këtë vend do ta bëjnë as pensionistët gjerman, as turistët anglez.
as të ardhurit nga Senegalia, apo nga India, apo nga Irani. Jo, unë besoj që do bëjnë shqiptarët. Nuk bëhet pa dashuri, nuk bëhet pa përkatësi, nuk bëhet pa mall, nuk bëhet pa ëndra, nuk bëhet pa vendin ku ke varrin e njerëzve të dashur. Shqiprin do e bëjnë shqiptarët. Shqiprin do e bëjnë shqiptarët dhe shumë më tepër atyre që janë këtu dhe nuk kanë hikur, shumë më tepër ata që do kthehen. Ata me dijet e tyre, me dashurinë e tyre, me përpjekjet e tyre ata do e bëjnë shumë më tepër. Më thënë, unë besoj në mënyrë të fortë të diaspora, besoj në mënyrë të jashtëzakonshme të emigracionit, të emigracionit që vjen, të emigracionit që do votoj, që nuk ka këto frikra tona provinciale, të emigracionit që do sjellë më tepër shpresë, të diaspora që do sjellë përveç parave edhe shumë dije. Besoj shumë fort, unë besoj tek ata, shumë më tepër tek të ardhurit nga jashtë, cilët do punojnë, le të vinë. Shqipëria do jetë, është globale në fundit dhe përkas gjithëve. Po ëndra atyre që të kenë pasaportë shqiptare europiane, është ajo që do e bëj Shqipërinë, do e bëj vërtet Shqipërinë. Prandaj besoj te ata që do kthehen dhe në Shqip do dua të tregoj sa më shpesh dhe sa më shumë histori njerëzish që kthehen. Me të gjitha frikrat, me të gjitha pengesat, me të gjitha ankthet, me të gjitha makthet e një vendi që nuk është si ai që ke lënë. Po që ata përpiqen dhe dali. Nuk do haroj kur një vajzë adoleshente që kur e pyeta ndërsa do ikte tani në jashtë në shkollë, i thash po a do kthehesh? Ta shikoj të gjithë thonë që ku do kthehemi? Po unë do kthehem, tha, se ka njerëz që kthehen. Ja, babi Hanës është kthyer dhe më tregoi babai në një vajzë që është kthyer në Shqipëri. Unë besoj te ata që kthehen. Jeni të ftuar të bëheni pjesë e Shqipit dhe të mi bashkoheni besimit tim. Në besimin atyre që kthehen në këtë vend dhe e bëjnë. U kthehen sa më shumë.